Mund të parandalohen, pra, ose çfarë duhet bërë për t'i parandaluar? Qasja që ka qeveria për mbylljen e TikTokut dhe gjithashtu Snapchatit, dy rrjete sociale që përdoren shumë nga të rinjtë, janë shumë të dhunshme, kanë përmbajtje shumë të fortë edhe abuzuese, bullizuese. Mund të jetë kjo një mas për ta frenuar sa do pak? Po, kjo mund të jetë një mas për vetë faktin, jo vetëm për adoleshentët, po të jetë edhe një mas edhe për personat të tjerë që kanë një varësi nga rrjetet sociale të për të madhe, të cilët marrin modele të ndryshme nga këto dy rrjete sociale. Por është një nisëm tepër e mirë, është një nisëm parandaluese, por nuk mund të them se mund të jetë 100% e parandaluar. Sepse modeli i ndërsjellë, sepse mund të jetë vetë fakti që është, kemi mbyllur TikTokun, kemi mbyllur Snapchatin, por ekziston Facebooku, ekziston Instagrami. Mirë, aty ka më shumë filtra. E kuptoj, por... Mesa kam folur me ekspert që njohin pak. Por e rëndësishme është që të jenë të kontrolluar qoftë nga prindrit apo pjesëtarë të tjerë në momente që një fëmijë, një adoleshent apo një person tjetër problematik në klikimin e emisioneve apo ngjarjeve që ai shikon në rrjetet sociale apo në internet. Mund të normalisht që TikToku është një faktor. Snapchati është një faktor sepse ata komentojnë dhe shfaqin anën e tyre, qoftë anën pozitive apo dhe anën negative, me sa di është diçka që fshihet brenda 24 orëve apo në moment. Snapchati po. Po, diçka e tillë dhe arrin të komunikojnë edhe me për të arritur ose për t'i bërë dëm dikujt ose për t'i bërë dhe mirë dikujt, po më shumë anon tek anët negative të mundshme të situatës. Por unë jam e mendimit që duhet jetë familja ajo që duhet siguroj rrjetet sociale të fëmijëve, duhet i monitoroj gjithkohës, të jenë në prizmat e komunikimit, të alternimit të mundshme, të problemeve të problematikave të mundshme.